dita, eu mi-am luat, mă mai mult, Julio! Ce? E mai mai mult. Să vei mulți. Ce-o cam cu folie tu? Ai mulți, mă? Ai mulți, mă? Ce-am sui cu folie tu? Să mulți. O cui? O. Uite, mă, să stau cu cui. Mai mult, băi. Tu e mai mult. O nimeni n-a noastră. Eu n-a noastră, păi stat noastră, du-a. Mă dor de șpii, ia sunt oameni, mă dor lua. A fo, a? Eu lăsă scrie altă șpii, a tot mi-a zonă, nimeni stat noastră. Pas në dorë të atë ngajtë mu më datë puca, ka këti mojë nga përvore, në zhjetë anë mojë. Kujë mojë? Nga përvore. A nga përvore këti mojë? Qërë me pas në dorë t'jullë të vore? Kujtë është... Kujtë apo i pytje? Kur dha? Që shë bëtë shkelqen të ljohë të së në dorë. Fëndi. Që mu e ljohë që bëtë ljohë të ljohë se t'u kam posë, ku me pa fletë që të njohë të në sejtë. Kjo, s'ta nuk i vesh, s'ta nuk i vesh, n'au kuj. Ma i mund, bre. Kujtë s'ta t'kom. Kush mund gani? Ajdori, Seni. Mria, Fazia. Aj, Rostimi. Ku kanë shku këta? Hungari. E ju pësë shkut? Përte më bërjet atë më ljëriu. Ljëriu. Po, a? Hec më, ma i mund. Endret, sa është ora? Ora është mirë. Kanë dalë gjithë dhamë për folë. Po në alinja ka fa? A po, a? Unë të tash ora të dorës. A së doa për e pytje? Urla. A së doa të thirë në policinë, dy një njetë për e majgore me ta? Se a së mund shme thirë një një të? Jo, a së doa që nga vinë në këfertë. A po, a? Gullë mërë mërë mërë. A janë, a di me nëmru? Në që? Po, a së doa. Urla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kralë gjanar fikë. A po, a? Gullë mërë mërë mërë. Kaj, kaj, kaj. Shka në pulla? Pulla njeve në e protokolle, banjon një që shi atia. A po, a, protokolle. E dhe për qërë në kam me pojnë me mu më së në lakat, o kuj? Qërë të jesë zlë të kam? Shka në e fkoli? Koli në e dhe tyra të shtëpis. Sa, koli për do kam në tyra? Pak ma i zi. Pak ma i zi, a? A ti si ta nuk i vesh? Ta nuk i vesh, ma i mund, bre. Qënë kom ti? Shka e në rëskap? Unë e në rëskap, jë më bukse, apë ma shë muskli në asë ndarë. Hi, farë muskli, si të pulë, s'paske, ullu. Ti së zlëkë qënë kom? Shka e në rëskap ti? Gjarë fikë, se a ki po në të në kalu më t'i kum nëllë flokë, se në shëngu të të djekë. He, së marë t'i ka thaë, shënë kom e me nëllë më flokë, të ullu, ma e mund. E, qënë kom? Shka e ti në rëskap? Si sa Mustafa. Tjav? Jo. Si ta është për ni? Më zëma kesh për ju, beba, që shfa në zonë të shë njo? Ka zonë, shfa në zonë të shë njo? Por të njo i marë? Jo. E, ku ku për ju, be? E, kush për nga përshkru në luftën e dytë bëtërë? A, që, që në kohë, ka dhe? Tjimë, tjimë!